gadis. Po dhe më dhe. Ketër pore dojsh, më sigurimi tem, pak dit, se kanë ardhë Monsignor Doda, që janë në Kosovë sot, edhe Monsignor Luciano Agustini, i tiri ka në rruje. Më kanë dhu me dashurinë e madhe që i kanë për Krishtin, por edhe për mu, edhe për kështë familjen tonë. Se kanë ardhë në fillim, për para se më hapë kishat. Kanë bërë një rrugë gjatë, se nuk e lëshin me shkure për ka dogana, të shetit gadi të gjithë Evropën. I falem nërë Zotit, e Krishti është përblet me jetën e tyre. Kam dy libra që i kam botu dhe rritesh. I pari ka keni, kur i kam bërë në burg, po nuk mu ishe me ashtu, kur diq me me qero. Në 72. Në 72. Edhe, ishe një djelot prej Kosovës, i cili edhe i shkru të poezi. Por emrin jo kam harru, edhe kur mi shif që se shkru që poezi, si mas me nimi ti, se jo si mas me nimi tem, se bukra, me lëvdote. Edhe unë për qitoj një se nuk mu ishe me ashtu, nuk mu ishe me ashtu, po qitoj me shkru kundër regjimit, por ty kënë që ishe përmëvërësia, shërë dhe gjithori përmëvërësia, që e për përmëvërësia. Edhe, poezia parë është Shqipja. Alodim. I kam thënë Alodim, përsy që jem zhgënyë. Mishkamin e thepisën, Shqipja dzuni vëmë. Që fushën blerë të sulisën e mushë e zemrën të shenë. Kërët shpari mërë frutrimin, adheve në vetë sulisë, krenuat kur shënë tokë, se i gjojnë bitë e Shqipnisë. Si shqiptari zënë, i besën lenjanën, babën, pleqë, edhe shkonë në botë për më jetu më mirë vetë, pra ne duhet me më dhu, parimi në Zotit, që më kodanë. Për diri më shatë, për me bërë diqka në vogën, për kogën, për njerëzit, për dashamirët. Për në shumë të nëzërë? Të shti kam këtë të liver poezit, që i kam bërë në burg, po kam edhe tjera sa të dëshë. Kam dy drama që i kam dërshkërim. I kam arë në arkivin e shtetin Tiranë mas demokratisë. Pra mështë e ardhë demokracia, edhe kam sa dësh poezi, rrës 700 poezi kam shumë. Ku në regjimit fejtare e gjitha këto gjonë. Ama kritikët thonë që njërë pozitive, dhe me thonë, kur kun nuk mund është me gjithë një loj mlefi ose urejtje? Jo. Parimin e Zotit. Edhe e fillaj, me kushtim. Kujna e keni kushtim? Krishti që me dha liri, prindve të mi, vlapës, motërës, meshtarëve dhe të gjithë atyre që me drejtu në jetë, autorë, jo për duhet të kështë. Gjithmo në jetës, faleminerës shumë, to pi adhuroni Radio Malisë Kosovës? Po, do të gjëgjëgjëme, kaseta që i këmë bëhë intervista, në për burgje, në për shane. Faliminerës shumë, edhe ne mën të gjuzve të Radio Marisë, falindrojnë nga zemra. Shumë faliminerës për jështë. Jetë gjatë e bekimi, Zotë. Jo, Zotë Krishti. Gjithmonë. E më kam frimë zhuë, e? Se kështë në ripoj e partinë kërë zhuë.